Djeksi, Topa Djeksi, kujt i mbahet mend, Ledin, të mbahet mend Topa Djeksi. E kemi sjell për herë të parë këtë lojë për ty. Do të kishim raqi-raqi, po të bëm qefin, morëm Topa Djeksi. Na e shpjegoj shik për gjithë ata kalamojnë që nuk e din. Okej, atëherë jemi dy skuadra. Qa thutimi? Pa më Topa Djeksi, pse e dini gjithë qa shpjegimin që doni. Topa Djeksi, e dim gjithë si është loja, vazhdojmë. Ka qiste? Ka qiste. Okej, Topa Djeksi. Topa Djeksi, uuuu. Do shtimi qik, më falj pak, se jam me... Okej. Një, dy, tekso... Bitches. Po bitches, në dam, qek apo qift? Unë qifti, qift. Qifti, teku. Një, tekso... Bitches. Teku, fitova unë. Okej, hajt. Rasun ju mrena. Quna? Jo, fitova unë. Atëherë. O pse fitove ti, kush e tha? Ai fitoi ai. Jemi gati. Po. Jo, do dilni nga, do dilni këta, këta janë brenda zonës. Atëherë, jemi gati për të filluar lojën. Jemi gati. Gjue, Belinda. A, një sekond, t'ja shpjegojmë deri njerëzve. Nëse këta të blut na kapin e topin, ne dalim. Kush e nxjerr gjithë skuadrën për jashtë fiton lojën. Okej. Okay. Go. Si. Kape! O, zoti mos! Di! U dojsh me parën! Yes! U dojsh kjo! Ate, gati! Jo, po jemi këtej, jemi këtej! Merës është rada juj, është rada juj! Je, je, pute! Jo, se kapi fare! Gjujane, gjujane! Rada atyre, rada atyre! Kujdes ledinën, ma bëjt vdekur ledinën! Qetë, qetë, blaj, qetë! Gjoba! Po, mëse u të gjë që fillin. Kujdes, kujdes, ika tje, ika tje. Yes! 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 U dojsh një dina qelo! U dojsh! Go! Okej! Hej! Je rëzikshme! Që do japi goditjen definitive. Po, nuk lejohet, po. Mos e shkel vizën. O, zoti, bëm! Mirë! U, akoma nuk po fyet regulli dhe që se Olimpia lua në një loj, pa tjetër fiton Olimpia. Fitoj skuadra e Ledinës! Ledin, unë, në basit bëjmë byllin e emisionit, do e losim dhe i loj tjetër, se normalë që do jena dhe zeshtë. Se me kashë, të bashdojmë me kupatë. Unë do e të fajnderoj që ishe, po ti që bua t'jo da? Allah, Allah. Hajde, hajde, hajde. Unë dhe Ledin të fajnderoj shumë që ishe këtu me ne sotë dhe të urej suksese atje në karjerën tënde, por dhe nga shifë dhe nga jerën e këni, hajde nga e këndo dhe ne një këngë, sepse ke shumë njerës që të presin fansat dhe të ujën tu. Mendoj, mendoj,
Wow! Rulem. Në qoftë se nuk doni të humbni asnjë nga videot tona, klikoni subscribe te kanali im i YouTube-it. Për gjithë ju që bëni subscribe, 7 vjet mbarësi.